ju bien flokut, kjo është zgjidhja. Çaji i gjelbër ka plot vitamina esenciale duke përfshirë vitaminën B, e cila ndihmon në kontrollimin e rënjes së flokëve dhe largon pjesët e dëmtuara të saj. Çaji i gjelbër ndihmon dhe në zbutjen e flokëve. Këto përfitime të çajit të gjelbër do t'i fitoni nëse e inkorporoni atë në rutinën tuaj të përditshme. Por kësaj çaji i gjelbër ka edhe përfitime të tjera për njeriu. Përdorimi i tij ju ndihmon të humbni peshë, të kontrolloni sheqerin në trupin tuaj.